Ish konkurenti prethputhën Fation Kuqari ka publikuar së fundmi në Instagram një video që ka shqetësuar të gjithë fansat e Fifit. Ai ka postuar një foto në të cilën Fifi shihet e shtruar në spital teksa është pandjenja. Të paktën kështu duket nga imazhi, këngëtarja shihet e rrethuar nga disa aparatura që i mbështetin terrorat e zemrës dhe qëndron me sytë mbyllur në krevatin e spitalit. Fationi nuk ka dhënë asnjë detaj se çfarë ka ndodhur me këngëtaren, ndaj kjo ka shtuar akoma më shumë shqetësim tek fansat e saj. Mirëpo e gjithë kjo dyshohet se mund të jetë skenë ndonjë projekti të tyre të përbashkët muzikor.